Tropoja, xhevahiri alpeve shqiptare. Në prag të zgjedhjeve vendore të 14 majit në kthen faqen tjetër për të parë realitetin, jo më me sytë e turistëve, por me sytë e atyre banorëve të cilët kanë mbetur pa u larguar. Shpopullimi, klima e vakët e biznesit, mungesa e fuqisë punëtore, varfëria dhe shumë problematika të tjera rëndojnë jetesën e tropojanëve, duke i bërë ata pesimist dhe mosbesues të politika. Që ose 50% e tyne mbahen të përmtime, ne jemi të knaqër, po kemë frikë që janë përmtime elektorale. Qyteti jonë ka ujë shumë pak, investimet janë ba, dhe rrugë të fshatrave prapë, njerëzit nuk i marrin punë vërsi mas interesit politikës. Janë gratë pa punë. Pse mos me hap një artizanat këtu me punu e gratë punë, dora, me ba veka, me ka lëj punë? Është lidhja me asfalt e rrugëve në për fshatra, së dyti janë veprat ujice, e mirë do ishte krijimi një zone të lirë mes Gjakovës dhe Tropojës. Me riorganizimin e institucioneve si gjykata, kadastra, paraburgimi e të tjerë, qytetarët duhet të udhtojnë 3 orë, të kalojnë 2 dogana në hyrje dalje të Kosovës për të shkuar vetëm për një dokument deri në Kukës. Për një letër ne duhet më shku në Kukës, në Shkoder. Tashi ka fillu rënja komplet e gjithë shkafit tu, se largimi, që popullimi. Me abatë bon rogë, si kur ja ku abo buta, as kishim shku në Anglija, as Francë, as kërkun. Izolimi geografik, por edhe në shërbime, i nxit jo vetëm të rinjt, por edhe prindrit të tyre të shohin për mundësi largimi nga qyteti. Kalamajt i kena të largum, me mujt largu në adhone i ora për para. Bashkia në ka një mund për smrokshte me pedonale, në ka bloku krejt komplet lëvizje, mos e shesë të cash fushat. Njerëzit dhe pse punojnë jashtë, mendojnë që nuk e largojnë vëmendjen dhe sytë nga Tropoja. Është një vend që ka po zotit begat, por njerëzit duhet punojnë më shumë. Ndërsa të moshuarit përpiqen të mjaftohen me pensionin dhe ndihmat nga fëmijët emigrant. Ekonomia shihet si në gjithë Shqipërinë, sidomos për ne pensionistët. Na ka ndihmu fëmija. Një pension me 70.000 lekë, çka bëj unë? 70.000 lekë i mora ilaçe që dash. Bashkia e Tropojës shtrihet në 1057 kilometër katror dhe ndahet në 8 njësi administrative. Regjistri civil raporton për rreth 28.200 banorë, ndërsa lista e votuesve përmban 21.376, ku siç dihet përfshihen edhe emigrantët. Qytetarët kanë mundësinë të zgjedhin mes dy kandidatëve për kryetar bashkie të provuar. Në garë janë ish kryebashkiaku nga zgjedhjet e vitit 2015 dhe ish deputeti Partisë Demokratike Besnik Dushaj, me mbështetjen e koalicionit Bashk Fitojmë, dhe kryebashkiaku aktual Rex Byberi, që kërkon mandatin e dytë nën siglën e Partisë Socialiste. Të dy i njohin vetes atribute kryesisht për investime në infrastrukturë, por thonë se kanë projekte të lëna përgjysëm, për realizimin e të cilave kërkojnë votën edhe për 4 vite të tjera. Imbjanti rrugat zeza në Balbon, ujësielësi Dragobis, shkolla Lugaje, ujësielësi Balbonës, janë në budgetin e qeverisë shqiptare, kurse pjesa tjetër në rrugët, qyteti jo është të bërë me gjitha fondet e bashkisë të pojës. Sot bashkia të rëpojës është një gjendje financiare në kolaps. Është në 10 bashkit e falimentumet vendit, ta ka pranua dhe kryeministri. Do të kërkojmë marveshje me qeverinë e me donatorë tjerë financiarë, njërë që me menagjuë edhe me kontrolu borgjën që është sot. Morë masët të duhra, organizuëm administratën, bam rifeskrimi e saj, dhe në te administrat gjatë 2 vive të para, janë rekrutuar rrët 100 të ri që punojnë sot në bashkinë e Tropojës. Është rritë numër i punojnë të saj, por ama specialist e kualifikuar, ingjenier, ekonomist, jurist, po thuj se nuk egzistojnë të Tropojë. Do të ngritim një administratë vogël, një administratë që nuk do shpenzojnë shumë. Arritëm, të hartojmë projektin si që është lagja partizane, stadium milore me dorë, dhe qytetit, tregu i gjelbër, në ringetrim 3, tregu në artizanarin, linjën e rrugës Balbonës, kemi në përfitim lagjën dërdanija. Bashkia ju në administrata ju në 2015-2019 hartoj projekte dhe realizoj shumë projekte në infrastrukturë, si në qytetin e Brancurit, edhe në fshatrat e Tropojës, si në sistemime, asfaltime rrugës, na mundësum furnizimin me ujë 24 orë qytetit Brancurit. Sot dhe flasë për kohën e pikut, korrekt gushtatër, absolutisht qytetit Brancurit rranë 4 orë, si rezultati kesë menagjimit, bashkisë.
mandatin jashtë që nga qaf prushi nuk të kenë rrugë të pashtruar asfalt në gjitha fshatët e tradit Tropojës. Një nga projektet si patë mësynu që është mandatin e parë për të realizuar është ndërtimi një ure të varrezat e shmurën pruni në Shydenicë. Është një rrugë, me thonë, ma shumë se një bypass, i cila do të kalojnë një pjesë lagjes Dardania fundore qytetit. Pra do të largojnë trafikun dhe do të zhvillojnë bizneset edhe atë zonë, e cila është shumë problematike momentalisht. Kryefjala edhe në premtimet e tyre është Tropoja turistike, që deri më tani është asociuar me Parkun Kombëtar të Valbonës, por të dy këmbgulin se bashkia është e pasur edhe me shumë thesare të pashfrytëzuara turistike. Si që është projekti unazës bjeshve dhe lidhe me plave në Gusin. Kemi projektin për fasada dhe qatit të qytetit që të tjenë një qytet alpin, bashkohor dhe të prengjajnë qytetit gurt. Nuk ka vesh valbojnë në turistike, po ka zonë atjera, cura e për padeshin, bjesht të Tropojës, alpe të tona janë të mërkullushme. Në synojmë që turizmi në Tropojë të jetë në katër stint. Një ujë në historinë e Tropojës, e cila është histori shumë e pasur. Turistët e vizitorët njën me kulturën e Tropojës, me vallën e Tropojës, e cila është në fazat e fundit për njëmit në UNESCO, si pjesë e trashëgimisë botërore, njëtë me eposin e kreshnikve. Thembra e Akilit për bashkit vogla si Tropoja është mbështetja nga qeveria për investime domethënëse. Fokusi është e furnizimi me energji elektrike pa ndërprerje, sistemi i vaditës dhe asfaltimi i rrugëve në zonat e thella. Të realizojmë me sukses një qita projekte që unë kom dërzuar në qeveri me përmtimet e thash njëherë që më ka bo kryeministri i Shqipërisë kur ishte në Tropojë vitin e kaluar dyherë dhe do kërkoj shumë fort që të bëhet edhe rruga e Komanit. Periudhën tonë shumë sisteme vaditëse si kishin 15 dhe 20 vjet që nuk funksionojnë, i kthyem funksion. Këtë periudhë nuk u merr majtë. Investime nuk u kryen të. Për sa i përket uiqës, lënd për të dëshëruar. Kemi hartuar dy projekte për të dy kanalet që vadit malsinë e Gjakovës, i thome ne, shpresojmë me përmtime që na i ka bërë minister e bujqësisë, dhe realizohen shumë shpet dhe nërhyrën të dojetë të shpet. Në këtë periudhë, 2015-2019, u murën investime, u thëtën investime ma shumë nga bugjetin, nga donatorët, nga fundi zhvillimit, nga donatorët uje, nga banka Gjermane, edhe me qeverinë këmë punua, këna rrujt mardhanje korekte, bas punve konkrete, e thashe për përshëriti edhe jetë propagandë si bancët. Unë shpresoj se qeveria socialistit këtë ditë sa më shkurta. Kam mundësinë me mbështetjen e qeverisë, me projekte që unë i kam dërzuar, të bëjnë realitet gjitha ato kërkesa, ato hallo, ato probleme që ka Malësia Gjakovës në gjitha fshatat në qytetin Bramësirët. Turizmi dhe as ekonomia nuk mund të zhvillohen pa kapital njerëzor të kualifikuar ose jo. Ka varfri shumë, pa punësi, mungesë investimesh. E kjo ka më të mundën që shumë tri e treja, por edhe shtresa e mesme e popullësisë tropojane po largohet nga Tropoja. Jo nuk punoj kamajer, jo nuk punoj banakjer, jo nuk punoj berber, më rrallë, kështu që ndoshtë edhe mentalitetet e tona dhe të rive, nuk janë aty ku duhet. Ndërsa fushata për zgjedhjet vendore të 14 majit vazhdon, banorët e Tropojës kanë mundësin të zgjedhin jo vetëm programin më të mire më realist, që jep zgjidhja fatgjata dhe jo vetëm momentale, ka në dorë të zgjedhin kryebashkiakun që ju ka shërbyer më me efektivitet në të shkuarën.